Shqipëria unë besoj që tani ka të gjitha kushtet për të parë tarda të tilla që jo vetëm të mbaj njerëzit në Shqipëri, por edhe të risjell, të rikthej. Ky do ishte, të rikthejm ata që kanë ikur. Ata që kanë ikur për të marrë vesh njerëzit ata kanë ikur, ëndër të mbashkë. Ne do të paguam me ata. Ne do të them, mund të them vetëm diçka. Domethënë, nëse neve po ose ka të paktën një muaj që televizionet çdo natë kanë emisione për këtë fenomen që ndodhi. Ka njerëz që flasin me shifra, pa shifra, të vërtetat, pa vërteta, ka debate, ka diskutime, dhe unë besoj që ministria duhet të jetë e koordinuar, të shofi të gjithë emisionet, të majë shënime të gjithë që farë thuet. Duhet i mbledhin njerë. Ti siti njerë që farë po thuen dhe që farë i deshë javin, sepse njerëzit po e javin pa interes të gjënë. Unë nuk kam një interes për primar dhe personal të turizmi, jam një person i cili e ndjen që duhet t'i japi një ide. Ideja ime mund të jetë e gabuar, mund të jetë e gabuar, mund të jetë e mirë ose jo, po duhet marrë shënime. Duhet të ketë një inventar të madh. Duhet të ketë një inventar të madh të këtyre ideve, e para. E dyta, duhet patjetër përpara se të bëni turist të ketë një analist të madhe, ministria. Dhe kjo analiza duhet na japi pikrisht inventarin e gjërave që duhet bëjmë. Të cilat duhet jenë afat shkurtra, sot për vitin tjetër, afat mesme për 3 vite dhe afat gjatë se ku do shkojmë mrapa. Dhe secila nga këto, për shembull, nëse flasim për rregull rrugën, ka përqenë afat gjatë. Se e dim shumë mirë se si është investimi, sa i gjatë është investimi, sa fizibël është etj etj. Po kur flasim për të krijuar një frym të re të mikpritjes në pikat e hyrjes etj etj, kur flasim për të riparuar nyjet gordiane që i ngelen turistët 4 orë, 5 orë, kur flasim për të ndryshuar tabelat e tjera, për të nxitur bashkitë që të kontrollojnë, jo vetëm kontrollojnë territorin, por ta zhvillojnë territorin, ta janë gjëra afat shkurtra. Dhe ajo që është më e rëndësishmja për mua personalisht është, ka ardhur koha që neve të fillojmë të punojmë për një turizëm të kombinuar. Që do thotë? Fenomenin e dha turizmi bregdetar, i sezonit veror, por mos harrojmë që kemi turizmin, agriturizmin, i cili duhet të shpërthej me të njëjtën mënyrë si shpërtheu turizmin detar. Pikat kryesore që kanë që vijnë tuaj. E dyta, agriturizmi. E treta është turizmi malor që i kemi të gjithë potencialet. Imagjinohet që për një orë të je bregdet, nuk do të thotë ski patjetër turizmi malor. Turizmi malor është turizëm dhe shkëlqyer. Ku shkohet në mal në dimër pa pistë? Më thuaj një vend. Ke gabim. Kemi fatkeqësi. Ke gabim. Më thuaj, jo, në Evropë. Shiko, jo të gjithë njerëzit do shkojnë për ski. Gjithë njerëzit shkojnë për edhe për thiverën e malit. Po nuk është të thënë vetëm të gjithë pista e skive. Ti do shkosh pa fuqi. Ta marroj atë, ta marroj dhe pastaj vazhdoni.